Nuk bashkëpunojnë. Unë po flas për ty, leje për grupin. Pastaj këtu s'janë kushte. Këtu nuk kemi kushte. Natën e mirë. Hajde zama se nxjerrë një praj me mu edhe dytit, hajde, se s'ka dert edhe dytin me mu edhe qështu tretin është atë dert jashtë krejt. Ti te i dyti mëso të argumentosh, atje mos flit me gjysmë zëri. Tretin është atë. Merr mësim nga prajmi i kaluar. Tretin është atë delja. Apo më duket që ashtu po flen edhe. Ashtu po, ashtu po flen të Rozana Radi, a, që të Rozana Radi e me po, energji me dalë prajm. Valloj po. Se bëhet shok tani, ë? Me kanë. Rozana, s'po të ecë vetëm. Gjithë më pse? S'po të ecë vetëm. Kur s'po? Edhe, edhe kur edhe kur akuzonte edhe kur akuzonte. Ku mundesh me shku Lordona vet? Vet shkon veç në banjo, zemër. Vet as punë as kurgjë nuk shkon marrë. Veç me njerëz. Për çka jena këto 20 banorë? Për çka jena 20 banorë? Se se mban erë alkool dhe mban erë duhan dhe unë nuk e dua këtë aromë këtu. Nuk e Shko andej. Ku nuk e dan ti? Për kush e bone ti kështu? Shko andej. Për kush e bone ti kështu? Shko andej, shko andej. Vërtet mban erë alkool, mban aromë alkool. E di se kom pi. Atëherë largohu nga krevati im. Po në rregull dhe. Faleminderit. Ama shumë keq që me bën qët ofendim, pa lidhje. Ofendim? Jo, është fakt. Jo, është fakt edhe ofendim një të go. Se ti jetë po pijanec. Është fakt. Po, je. Unë jam pijanec. Ti vetëm pi alkool. Unë vetëm pi. Ta gjëma e hera fundit kur kum pi alkool, mas kësaj nate. Sot. Mas kësaj nate. Sot. Mas kësaj nate. Ti mban aroma alkool. Mas kësaj nate kur kum pi alkool. Çdo prime pin alkool. Mas kësaj nate kur kom pi alkool. Prime e kaluar jo, jo, le prime, mas kësaj nate kur kom pi. Edhe sa pi. Jo, sa pi, mos e po të mi alkoolit. Jo, mos e ti po më çu mua alkoolist. Jo, nuk të përmenda, jo, nuk të thash alkoolist. Ti po më thu, po vjen era alkool. Nuk do të thotë alkoolist. Thash mban aromë alkool tani dhe ky është po, fakt. Ky është fakt. Mban aromë alkool, po, atëherë largohu nga krevati. Jo, normalisht s'du me të reagu. S'du me të reagu. Edhe ti kallzoma mua kur Kur ka ndodhur? Hajde, hera e fundit që unë kom pi alkool. Tani, tani, hera e fundit mas kësajna. Tani mjafton tani, ik tani. Mjafton një fakt. Kur ka ndodhur mas kësajna? Mjafton Kur ka ndodhur që jo, se ti jeton thonë mu që unë jam i shkatërruar në alkool. Jo, ti je të çuj, pa, pa, ç'të të thonë? Nuk të thashë mban aroma alkool. Pse ngre kauza më Gjest? Një rast i vetëm mjafton për të vërtetuar diçka. Një rast i vetëm mos merr alkoolin tënd, Rezarta. Nuk merr alkoolin tënd. Mos merr alkoolin tënd. Ti mban aroma alkool tani dhe do të largohesh nga krevati. Okej, në rregull, edhe s'du me të largu. Edhe qa... Qëndro. Edhe qa... Qëndro bashkë me alkoolin. Edhe qa po të pengon alkooli. Jo. Me net... Po, ma më pengon, se nuk e duroj dot aromën Po ko që që 30 net që flejmë bashkë edhe kom pi alkool edhe s'ka pengu që tash po më thua. S'ke ndenjur afër meje, s'ke ndenjur afër. Po, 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 po. Ku, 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 ku jemi smut pasha Allahun. Një që 30 net flejmë me mu, kur s'ka pengu alkooli që tash po të pengon. Ua, zemër, pikushi. Do me thënë ke pirë alkool çdo natë. Pikushi. Do me thënë ke pirë alkool çdo natë. Do me thënë ke pirë alkool çdo natë. Pikushi, Do me thënë pas ke pirë alkool çdo natë. Pikushi të ka pengu. Se sa po the jo. Atëherë, atëherë s'më ka penguar se s'pas ke pirë. Për shembull 30 ditë, kom pi nashta çato 30 ditë kom pi një javë. Hajde kallzoma ti mu. Atëherë s'më ka penguar, atëherë s'më ka penguar se s'pas ke pirë, sa po the s'ka pirë. Jo kom pi, jo kom pi. Ke pirë atëherë. Atëherë pas ke pirë alkool. Ke pas ma afër se tash. Ja ku i pas ke të gjitha rastet e tjera. Ja ku i pas ke të gjitha rastet e tjera që ke pirë alkool. Ke pas ma afër. Ja ku i pas ke të gjitha rastet e tjera që ke pas alkool. Jo për ditë, jo për ditë, mos mos ma mos e pi alkoolin s'ma blen ti. As ma blen ti, as ma blen kërkush. E pi alkoolin, e pi cigaren, s'ma blen ti. S'ma blen ti, s'ma blen ti, s'ma blen ti. Erës s'munësh nëse kthe kurrizin, erës s'munësh. Erës nuk munësh.